Kryeministri serb Aleksandar Vučić kërkon një bashkim doganor të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Këtë ide për të cilën ka biseduar më herët edhe me kryeministrin Edi Rama, ai ja paraqiti kancelarit austriak Christian Kern, me të cilin zhvilloi një takim dhe një konferencë për shtyp në Beograd këtë të premte. Vučić dorëzoi një dokument ndërsa shpjegoi se kjo ide synon të afrojë edhe më shumë vendet e Ballkanit dhe të lehtësoj kalimin e madhrave. Për këtë çështje ai ka diskutuar edhe me kryeministrin bosnjak Denis Vizdić, ndërsa sqaroi se dialogu do të vazhdojë edhe me homologë të tjerë në rajon. Bashkimi doganor me Serbisë, Shqipërisë, Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë dhe Bosnjë-Hercegovinës shihet si një mundësi për të lehtësuar lëvizjen e mjeteve dhe kamionët me mallra nuk do të presin më nga 20 orë në kufi. Ky bashkim doganor përveç afrimit të fqinjve do të kontribuojë sipas Vučić edhe në integrimin e shpejtë të këtyre vendeve në bashkimin evropian. Kancelari austriak ndau të mendim, teksa tha se kjo është një mënyrë e mirë për të përmirësuar situatën në rajon. Austria është avokate e Serbis për antarësimin e shpejtë vendit në bashkimin e Europian, nërsa është edhe partneri kryesori sajtë rektarë.